Që sot ke imam më të popularizum, këto grupe cilat para disa vjetë që kanë bë thirjet shkohet në Siri, normalisht që familje që kanë gra vajza me mbules, unë e kom taku një gjilan, thot që kanë dodhi me fmitë e me. Që kanë ndodhi nuk është ekonomia, komendu edhe unë në fillim që është aspekt ekonomik, sepse kemi print që kanë arë për Gjermanisë, është ideologi. Dhe kush flet për këtë, kush përndon këtë ideologi, këta individ cilë të kryojnë averzion pasaj të grupëve tjera. Mirë po, me jetu me një shumicë muslimane, nuk e di që është ra ndë një grupë me shami. Unë kam ikë shumë të mira, jënë studionë, jënë doktoresha, kanë punë, kemi pa punësin gjithë Kosovën dhe është, e pa moralsh me të thuhet se vetëm se ka shami, ajo nuk mund të punësohet. Sepse pa punësin e kemi fenomen. Gjitha këto diskurset cilat janë zhvillu prej grupeve dhe prej individve shumë radikal, kanë kryu averzionin. Edhe unë mendoj që në cila shoqëri ka tendenca për paragjykime. Mirë po, është e pa mërë edhe tjetra thuhet se...